Sot arestohet, është arestuar Plum Gjoka, një nga banditët kryesor, njëri i cili me ndihmën e Edi Ramës ka gabit rreth 90.000 metër katror në Velipoj. Thuhet, akuzohet, edhe me vrasje njerëzish. Plum Gjoka ka një motel këtu, të cilit Edi Rama i ka dhënë apo donte t'i jepte 5 yje dhe kazino. Por mbi plumin, duhet të jemi realist, ishte bistri. Bistri është një nga eksponentët më kryesor të krimit në Shqipëri dhe në Ballkan. Ai drejtonte drejtorinë operacionale të policisë së shtetit. Olton Bistri është një përbindës i krimit. Nga hajdut ordiner, tek autorit të gjitha llojeve të dhunimit ligjit.